Mimbroma. Ikën ditët kur avionët çoheshin nga baza e Kuçovës dhe silleshin vërdall në përqete izoluar shqiptar në kërkim të një armiku të padukshëm që nuk erdhi kurrë. Avionët mik dhe ata kinez më shumë brand pilotët tanë. Mbi 35 prej tyre humbën jetën në pistat e Kuçovës dhe i fundit në ato të rinasit në vitin jo të largët 2006, derisa u mor vendim për përmbylljen e këtyre avionëve në hangar dhe më pas për të shitur për skrap. Shqipëria kishte dikur numrin më të madh për frymë të avionëve ushtarak në Europë, por një zot e di pse i duheshin ato Ember-Hoxhës. Sot me siguri ati do t'i kenë lëvizur eshtat në varr, kur mund ketë dëgjuar avionët Phantom 16 amerikan të ulen për herë të parë në tokë shqiptare. Iku gjithashtu koha kur avionët ngrihen nga baza e Kuçovës për të bombarduar civilët me urdhër të Blerim Çelës. Dy pilotët shqiptar patën refuzuar urdhrin e shefit kontrollit shtetit për bombarduar rebelët në mars në të shtatë dhe preferuan të arratiseshin dhe të ulin avionët e tyre mik në pistën e Barit. Askush nuk heton akoma për këtë ngjarje. Por sot Sali Berishës me siguri do t'jenë marrë mend nga kati 8 kur ka parë të fluturojnë mbi çati avionët amerikan, së bashku me shansin e tij të madh të humbur 2 herë për qenë besnik e amerikanëve dhe jo kryeministresi i Ballkanit. Iku gjithashtu koha kur Edi Rama nuk e merrnin seriozisht, pasi samitin me Zelenskin, pasi samitin me Bashkimin Evropian dhe pasi përcolli me Pekule sekretarin e shtetit, kryeministri i gjatë i një Shqipërie të vogël ka ditur mjeshtrisht ta vendosë Tiranën në qendër të vëmendjes ndërkombëtare, jo vetëm duke i hapur dyert amerikanëve dhe NATO-s në këtë kohë të turbullt, por duke i shtuar sigurinë në Ballkan, një kombi për herë të sulmuar dhe nëpërkombur si ai joni. Por çfarë ndryshon sot e këtu për ne? Aksi bon sill Kuçov dhe me gjasë të trekëndshme me Porto Romanën. A mos vallë më shumë se sa të na mbroj, na ekspozon ndaj konflikteve dhe ndaj kërcënimeve të Vladimir Putin? Për këto do flasim sonte në program. Sikla.